Fermer, gjatë kësaj jave do të zhvilloni disa lojra në seri. Do të sfidoni njëri tjetrin të ndarë në çifte si pas ndarjes që kam përcaktuar unë. Jeni të gjithë të detyruar të mirë një pjesë. Kush kundërshton mund të penalizohet deri në dalje në televotim. Çifti fitues do të marrë një shpërblim. Ditea, si krye fermere dhe Çilita si eftuar e saj, do të drejtojnë lojrat dhe do të mbajnë rezultatet për të shpallur fituesit. Ndarja e çifteve është si më poshtë. Dionis Gloria, Albano BBG, Flori Jessica, Nico Valer, Renis Elsa, Mariana Gledis, Egzon Artemisa. I mbani mend? Atëre. Në fill... A, të mbarojmë edhe pastaj? Janë 5 lojra. Do filloj me lojën e parë, që do bëhet... Lojra do fillojnë që tani. Do filloj loja e parë direkte sa t'ja u lexoj. Do deri në momentin jo, do filloj tani. Prandaj ju thash që nuk shumë kanë thënë tani. Lexo zarfin, bë lojën e parë. Do bëhet loja e parë, kush del çifti fitues do mbarohet, do pritet gongu, do iket të bëhen punët në ferm, kur të ktheheni do lexohen lojrat e tjera deri në përfundim të gjitha lojrave. Loja e parë. Në çift është mbajtja sa më e gjatë e portokallit në ball ose si të mundeni që mos ju bjerë në tokë. Çifti i parë, të cilit i rrëzohet portokalli, skualifikohet nga gara dhe kështu të gjithë me radhë. Fituesi i lojës shpallet çifti që e mban portokallin deri në fund pa e rrëzuar në tokë. Kujdes, portokalli nuk preket në asnjë moment me dorë. Si është do rrini duke mbajt portokallin? Nuk do bëjmë një punë. Jo. Me ball. Me ball, me faqe, me si të mundni, mjafton? Me ball, ose si të mundni, që mos ju bjerë në tokë. Me disë undës dhe buzës kështu. Mendoj që do jetë me zonën e fytyrës. Shkoj ta marr me ball. Jo, jo. Me ball. Me ball. Ose si të mundni. Si të mundni, ne mundemi në shumë formë. Mund të më ndajmë në sjellën mundi të. Në ball ose si të mundi? Jo, me dy vetë. Po un mbaj sjellën nuk dimë shtyp. Un limon. Un mendoj që është pjesë e fytyrës. Përderisa sa thuhet, në ball ose si të mundeni. Kush rrin më shumë? Kush rrin më shumë? Mundeni domethënë. Edhe kret fillimin në një kohë. Ato janë edhe një herë ekipeve, domethënë vetëm në ball. Hajde, ta fillojmë. Ose si të mundeni. Kush e ka parë? Jo, do filloni gjithë për një herë. Prani se ka vetëm një herë, bëjmë një herë tutë shpatull arrim kështu ngjitur dhe rrim deri pas nesër. Po unë çdo bëj ashtu do të ndaj këmbët. Si të mundeni. Do vend shefja ja kështu. Ta shoh kemi vdesë. Ai përkomentar. Ai në moment. Unë jam zëvëndës ministra, ne imë bashkë. Orej, do bëjmë shumë fëmi këshu. Këshu do bëjmë të bashkë. Me këtë përdo. Ma, të një në kemi fillu. Kuj kemi portokallet? Në kam. Po me gojë, mbani do qërë. Niko me gojë? Po me gojë. Me pus njëri me pus tjetë. Këshu mbatë në të lajë. E, po, a keni njës lojen? Ja, pra, gjim portokallet. Po këtu e kemi shumë letë, nëse nga bjerë nga ngore këtu. Kam njërë me këtë ndërë. Vajmë shumë letë pasen. Mere, mere! I e vetëm një gjokë të e bëjmë kësho. Në mbërë, jo. Kësho, kësho në mbërë, kësho. Hajde, Mariana. Jo, jo, me fyrë. Nëse nga bjerë. Shumë e mësat dëshë. Dëshë më lefë. Shpatë më. Niko, shumë e më mësë kajtë kojë. Filoj. E në kam. Vesë, ragu. O, beti, ti hajtë ragu. Apo du t'jemi... Ragu. Unur apo në kam. Që du done? Filoni më së ragu. Po ulemi si duhe, më kështë. A mund përshë? Ari i gjatë në kam të, unë rikë kolaj. Unë sash me balë, tani për diri sash me balë. Ska të zasë njëri, sa, këtë i e. Pashturi dëri pas nesër, ju së dhe gjumë i ashtu. Si me këj e? E sa i kënë një momenti me të shumë. Kuj ku kjo? Se u dojgjëm në sandviqë, rrë. Do të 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 të
Me ballo se si të mund bërë. Jo, prit, të tashim të një. E qo se njën është kaq, tjetëri kaq se të madhë me ballo. Era gongu, zemra. Shëtuat minuta hamë. Po këshu mbajt kolla? Ka qo? E kam bërë pas la bakë për mungit lojë. Djenisi i pari. Ka fi pra dojt me fillu? Në balë. Jo, që balë. Ndash me balë, ndash si doni. Jepe komandën, qili! Kam prisë të skualifikohet. Si të mundemi, tani... Jo, rikë shurdi. Ndash me hecë, më thuj. Jepe, kam prisë të kështë zdo na quet. Jo, quet. Tha, ndash me balë, ndash si doni. Me balë, si doni. Me balë, si doni. Me të ftyrës. Kushtë me ka me ftyrë? Kushtë me gjokë, si kemi ftyrë? A, e ka me supë. Në bëse duhet me ftyrë. Duhet me ftyrë, vla. Live. Tu che mi si installazione. Faccio my live. C'è c'ho my live. Giacomo, calomi. Lui mos lui që po na vjen. Fillon duke mbajtur në ballë dhe nëse rrëshqet mund ta bani me pjesën tjetër të trupit pa e prekur në dorë. Kush veranda? Veranda është kjo, më ku po shkoni? Mirë, do ishte ti shtri, di ti shtri. Mira, po e jomër sa shumë pjesë, në dhe në shprina, kështu në vizim. Po ku po ikën, hajde këtu. Verand. Nari këtu. Hajde këtu që ti shofim në gjithë. A fillojnë? Ja, fillojnë. Në sërë. E, filloj gongu, nuk ka. Kush është Andeja? Vazhdoni. A ti që bo? A kush është, kush më gonë? Më shtetë për muajt. O, Jesse, vrap! Që mos? Hajde. Në të njësa, po të vizë. A, oke, u së kualifikot. Ka fillu së të karën gongë. E bëjë së dirin të levotim. Por e kush nuk ashtu? Jo, kush nuk do në të marri pjesë. A, oke, mirë, mirë së utrëm, ba. BBG u s'kualifikot. E preku me dorë. Dionis, si e preku me dorë? Zemra, ishe duke e majt me dorë. Ta shi, unë s'kualifikova ato të ty. Po, pikërisht, nuk duhet prek një asë që e dorë. Vetëm që shtu e bëna. Po, për qaj bëna kësho? Se po të bezdiste, se po të binte. Jo, nuk ishte të binte. Po, mos e prek një, unë kam të thënë, mos e bëm me dorë. Se preku njëri me dorë, farë. Sot, nuk mund të preket në asë një moment me dorë. Ku që e preku me dorë? Po unë e pash, që e preku me dorë. Po nuk ishe të ra, vetëm nuk e ti pse e preka. Nuk preket në asë një moment me dorë. Po, po, të tikon një ka. Whatever. Pa. Po, të ashtë i më të bësi fëmi kopshte. Në është loj kopshte, sa. Të ashtë i këte loj në kanë dhëmë, të do zbatojnë. Të zbatujem, e të gjithë. Më thëmë të arruan dhe seriositetin për një kaos më serioze. E ka në ujtë edhe kur e qënë kaosa më serioze. Se nga ka pjeqesh. Po të arrush vetëm për ato? Jo, në një rujtë në të dy rastet.